Përshëndetje, sot do të përgatisim makarona me kunguj dhe salcë. Do të na duhen për 2 persona, 3 kunguj, 1 thelpi hudhër, 1 të katërtën e qepës, salcë. Dhe un kam zgjedhur makaronat e gjata, më po mund të zgjidhni edhe një formë tjetër. Rreth 200 gram makarona. Pastrojmë hudrën, fillojmë dhe grim qepën sa më imët të jetë e mundur. Shtojmë vaj në një tigan, rreth 2 lugë gjelle me vaj, vaj ulliri. Dhe shtojmë qepën bashkë me hudrën. Ndërko kemi kungujt e larë, i heqim kërcelin, pjesën fundore, i ndajmë në gjysmë dhe i presim në copa më të vogla. Pasi qepa merë një skuqe të letë, shtojmë kungujt e thëptuar dhe i lëmë të skuqen për 2 deri në 3 minuta bashk. Kungujt kanë marrë një skuqe të letë dhe janë zbutur, do të shtojmë rreth 250 g salë. Kripë. I trazojmë të gjithë bashkë dhe do t'i lëmë më falni, ta presim këtë pjesën edhe po e them edhe njëherë. I trazojmë të gjithë bashkë dhe i lëmë për rreth 15 minuta të zjejnë bashkë me salcën. Salca është gati, do t'i shtoj edhe pak rigonë. Dhe ndërkohë që makaronat zjejnë, i kemi gati. I përzjejmë bashkë me salcën. Dhe i kemi gati për t'i shërbyer. Do t'i shtoj në fund edhe djath të grirë, djath për makarona. Dhe i kemi gati. Ju bëftë mirë.